Kreu i grupit parlamentar të PDK-s, Abelard Tahiri, ka reaguar pasi kryeministri Albin Kurti njoftoi se e pranon planin e BE-s. Kosovë, urime themelimin e Zajdinicës, dhurat nga kryeministri. Shkelqësia e tij zoti Albin Kurti, shkruajti Tahiri në faqen e tij në Facebook. E pranoi planin franco-gjerman pa patur guxim të thotë se cili është në të vërtetë ai plan, çfarë përmban, sa pika, sa prej tyre janë pika kompromisi e sa në favor të Kosovës. Dhe në përputhje me kushtetutën, pra 4 ditë rezistencë për letra dhe kushtet e Kurtit, me 6 do të mbahen mend për avullim në kohë rekord, tha kreu grupit parlamentar të PDK-s në Kosovë. Dje, më 6 shkurt, kryeministri Kurti tha se kishte pranuar propozimin europian për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, duke e konsideruar gjithashtu si bazë mirë për diskutime të mëtejshme, si dhe një platformë solide për të ecur përpara.